Arben Doka, deputeti Partisë Socialiste, dorëzon vullnetarisht mandatin përmes një letre drejtuar grupit Partisë Socialiste, përmes së cilës sqaron të gjitha arsyet e këtij vendimi. Ndoka fillimisht ka rrëfyer të gjithë jetën e tij duke dhënë detaje edhe për ngjarjen për të cilën akuzohet nga Partia Demokratike. Ai thotë se ka qenë i përfshirë aksidentalisht në atë ngjarje dhe se një ditë shpreson të sjellë një vendim gjykate për të vërtetuar të gjithë rrëfimin e tij. Unë jam një njeri i dënuar nga fati, por dhe i dënuar që të mos besohem si i tillë. Kam shumë shpresë që do t'ju vlej juve për të mos u ndier keq, që më keni pranuar mes jush dhe nuk më keni lënë të ndihemi vetmuar kur më kanë sulmuar egërsisht. Por ju të gjithë miq deputet, qeveria jon dhe Partia Socialiste nuk keni pse të vjeni në siklet asnjë ditë më shumë nga prania ime. Unë ju kam borxh ju në radhë të parë, por dhe gjithë atyre që janë me këtë parti, ndjekin deri në fund të betejës ligjore në Itali apo në gjykatën e të drejtave të njeriut, po që nevoja për të gjetur drejtësi për emrin tim. Më pas, deputeti Ndoka jep edhe njoftimin për largimin e tij nga parlamenti, por duke premtuar se do të mbështesë gjithmonë kauzat e Partisë Socialiste.